Mirë, rikthehemi sërish bashkë për të zhvilluar pjesën tjetër të bisedave për këtë ditar të mbrëmjes këtu në A2CNN. Sot ishte një ditë ku politika duket se u përplas në rafshin ekonomik. Partia Demokratike prezentoi platformën e saj për të shtyrë në një farë mënyrë tutje socialistët që janë pushtet prej 8 vitesh, por qëllimi më madhor i kësaj platforme, siç pretendohet nga demokratët, është për t'i dhënë fund shumë problemeve ekonomike të qytetarëve. Nga ana tjetër, premtime bën edhe Partia Socialiste, që kërkon një mandat të tretë për të çuar përpara, siç kanë thënë deri më tani, punët e nisura dhe ato të premtuara. Për të kuptuar më mirë ofertën me cilën socialistët do të kundërshtojnë opozitën në zgjedhje dhe do të vazhdojnë punët e nisura prej tyre, kemi në komunikim zotin Ervin Bushati, drejtuesin e fushatës elektorale të socialistëve për Tiranë. Zoti Bushati, kënaqësi që jemi në komunikim. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Duket sikur platformat ekonomike në fakt janë më shumë një mekanizëm elektoral sesa një plan apo reforma të mirëfillta që sigurojnë zhvillimin. Si e gjykoni ju? Ju premtoni më shumë për njerëzit, pra arritje pagash, ndryshim të nivelit taksimit e tjerë, por ndërkohë kontributet sa vijnë dhe ulen, ndërsa premtohet se do të jepet më shumë. Pra ka një disbalancë këtu në raport me njëra tjetrën. Ku do dalin këto para, mund të pyesin qytetarët? Faleminderit. Në fakt gjithçka që kemi thënë ne kemi bërë, pra kemi folur për një taks progresive e kemi sot. Kemi folur për një rrogë minimale të shtuar e kemi rritur sot nga 20.000 lek ka vajtur në 30.000 lek të reja. Kemi folur për një biznes të vogël që mund të marrë frymë dhe taksohet më pak. Sot 91% e gjithë bizneseve në Shqipëri nuk paguajnë tatim fitimi, pra e kanë taksën zero. Gjithashtu, gjithçka që kemi thënë në programin tonë që të paraqitur vitin 2013 dhe gjithçka që po bëjmë e kemi realizuar dhe nuk është në fushën e premtimeve. Do të dalim, do të shojmë diçka më ndryshe nga kjo që ju përmendët? Atëherë, ky patjetër që ka qenë viti më i vështirë në historinë e Shqipërisë. Pra, i kombinuar me një tërmet shkatërues dhe me një pandemi globale që sot ka gjujzuar gjithë botën, për Shqipërinë ka qenë dyfish i vështirë. Megjithatë, sot mund të themi që me kokën lart ne japim zgjidhje vetë problemeve tona. Ekonomia dhe shoqëria shqiptare sot është e hapur, vazhdon punën dhe ne jemi gjendur pran kujdo. Në qoftë se dikush do kishte komentuar dhe do kishte parashikuar në datë 9 mars se si do të ishte Shqipëria sot, patjetër që nuk do kishte menduar as në ëndrrën më të mirë që Shqipëria do kishte një vazhdimësi dhe një funksion të ekonomisë dhe të shoqërisë, kur e kemi parë që vende shumë të zhvilluara dhe më të përparuara se Shqipëria, pra Italia, Spanja, Gjermania, Franca, Anglia, apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sot janë totalisht të bllokuara me një rënje ekonomike shumë drastike, ndërkohë që ne për 8 tërmetit, që dëmtoi Shqipërinë deri në një mas 7% raport me GDP-n, patëm të kombinuar dhe një pandemi globale, e megjithatë Shqipëria e vogël, fal shoqërisë shqiptare, fal punës mrekullueshme të mjekëve shqiptar, po ta pranojmë ndonjëherë, falë edhe ndonjë punë të mirë që mund të bëjë qeveria, se gjithmonë jemi mësuar ta shajmë qeverinë. Janë pak të egzageruara krahasimet, zoti Bushati? Me shtetet e zhvilluara Evropës? Më thoni ju ku e shikoni të... Sepse edhe në të shkuar nga politikanët, kemi patur kryeministrin Berisha, që thoshte jemi një Zvicër me det, ja kemi kaluar Gjermanisë, pra... Po ndoshta prej kësaj ju jeni dyshues dhe me të drejtë. Megjithatë, unë di që sot bllokimi i ekonomisë dhe jetës shoqërore është më i madh në Angli se sa në Shqipëri. E vërtet, shifrat e bllokimit në Spanjë, në Itali, në Amerikë të ekonomisë dhe të rënjes ekonomike sot është në nivele 9% raport me GDP-n, ne kemi pasur 6.5. 11% raport me GDP-n, ne kemi pasur 6.5. Anglia ka pasur deri 19% raport me GDP-n dhe sot është totalisht e bllokuar. Megjithatë, ne po themi që për vendin ton, për situatën ton, po të shohësh shifrat, pastaj normal që ti nuk mund të thua që ne jemi Gjermani dhe Anglisë, kjo s'ka sens, ata kanë 300 vite që punojnë për këtë ditë. Ne 30 vite kemi në sistem demokratik dhe kapitalizëm. Megjithatë, për nivelin e Shqipërisë, ekonomia nuk është bllokuar. Sot gjithçka është mbyllur në Angli, ndërkohë që jeta vazhdon në Spanjë, në Francë, në Itali është gjithçka e bllokuar. Në Amerikë gjithashtu. Pra, të jemi realistë, të njohim në i farë merite dhe shtetit shqiptar. Ju parapri kësaj situate, në ndimon ndoshta dhe fakti, dhe po të jemi një analiza, apo kur të mbyllet kjo, unë mendoj që në vënde ku ka sistem federal, ku nuk ka rënd akord vendimarja qëndrore me atë lokale ka pas problemet më të mëdhaje me Covidin,
Në Amerikë, sistem federal. Në Angli, po ka pasur një problem ndërmjet një majorante që nuk e pranonte që kishte virus. Në Spanjë, sistemi federal. Në Itali, me veriu në Italisë, prap sistemi federal. Provinca nuk e mbyllte, ndërkohë që qendra kërkon të mbylljen. Fakti që Shqipëria sot vazhdon dhe ka një ekonomi që nuk është dorëzuar, se me teorinë që ne jemi kaq keq, sot duhet ishte falimentuar Shqipëria, falimentuar Shqipëria, falimentuar shteti, do ishte një rrëmuj totale. Megjithatë, në qoftë se do jemi aq të logjikshëm sa të shohim pak shifra, shumë pak, jo shumë, do e kuptojmë që Shqipëria sot është me kokën lartë dhe vazhdon. Dhe për te i tërmetit dhe pandemis, jeta nuk është te normaliteti, po nuk është bllokuar si në disa vende tjera që njerëzit dakord, shembujt, nuk shkojnë asnjë punë, nuk dalin as në restorante, as në klube. Shembujt pesimist mund të jenë shumë dhe madje edhe nga shtetet zhvilluara të botës perëndimore, por gjithsesi kemi hyrë tek ajo faza kur presim të dëgjojmë formulat se si do bëhemi më mirë. Unë dua të marr kohën tuaj për të zbërthyer disa shembuj tek në bazë të premtimeve që po dëgjojmë. Pensionet për shembull. Për të pasur më të qartë, mund të përcillim një shembull. Tek skema e pensioneve, pra ka probleme në raport me kontributorët, me përfituesit, jo vetëm Shqipëria, po edhe në vende të tjera të zhvilluara. Përcillim një shembull, që gjyshi im të marr pensionin, unë duhet të paguaj kontributet dhe taksat apo jo? Ju po premtoni. Jo, ju paguani për veten tuaj që do t'i merrni kur të bëheni gjysh ju vet. Dakor, por ata që janë aktualisht duhet i marrin parat nga diku apo jo? Patjetër. Po premtohet rritje pensioni dhe mua që jam kontribues po premtohet ulje taksave. Pra ka një ngërç këtu si ta kuptojmë, ku do të dalin parat? Atëherë ne nuk kemi premtuar ulje taksash, ne jemi për taksën progresive dhe më lejo të sqaroj vetëm diçka. Me taksën progresive përfiton 98% e popullatës në Shqipëri. E vetmja fash ku taksa basha mund të jetë mëftuese është vetëm për 2% të atyre që paguen mbi 400.000 lekë të reja apo 4 milion lekë në muaj. Pra, taksa basha, në fakt, për 99% të shqiptarve, sepse e thash që 91% e bizneseve sot nuk paguajnë fare, me taksën basha nga 0% ju shkon në 9%. Ndërkohë kemi edhe tabelën në ekran për të gjithë shikuesit që tregon nivelin e taksimit. 82%, 82% e gjithë atyre që marrin rrogën në Republikën e Shqipërisë paguajnë deri 5%. Pra më shumë se gjysma paguajnë 0. Më shumë se gjysma paguajnë 0 tatim fitimi. Kurse një pjesë e vogël paguajnë deri 5%. Me propozimin apo me taksën basha do të paguajnë do të ndihen më mirë vetëm ata që kanë një rrogë mbi 400.000 lekë të reja. Natyrshëm si forcë e majtë progresiste me taksën progresive, ne sot nuk mund t'i përgjigjemi atyre. Gjithashtu dhe për bizneset e thash, 91% e bizneseve sot paguajnë zero, dhe vetëmet biznese që do përfitojnë nga taksa basha, janë 11.000 biznese në Shqipëri. 11.000 biznese dhe pa tjetër që ne do donim të ishin më të ulta, po ndërmjet pjesës më të madhe të shqiptarve dhe atyre që duhet të paguajnë taksat, pa tjetër që do të përpiqemi që të mbrojmë 99% të shqiptarve. Pra, 11.000 biznese gjithsej do përfitoni nga taksa basha dhe 17.000 njerëz të cilët mbi 400.000 lekë të reja do ju hynte në efekt taksa basha do ishte më pozitive. Pra, 17.000 dhe 11.000, 28.000 subjekte do ishin të përfituar nga taksa bashkë. Ndërmjet 2.8 milion banorëve apo 28.000 subjekteve që janë vetëm 1%, unë mendoj që na takon të zgjedhim ta 99% të tjerët. Taksa basha cënon ekonominë e 99% të shqiptarëve. Taksa basha bën qok vetëm për 1% të subjekteve që i ka vendosur të ketë në qok. Sot, në qoftë se 91% e bizneseve që janë në Shqipëri duan të shkojnë nga zero dhe të paguajnë 9%, kjo nuk më duket fare logjikshme. Pastaj pjesa tjetër, patjetër që ne nuk është se kemi bërë në mrekulli apo në shpikje, ne kemi zhvendosur barrën tatimore nga 99% e qytetarëve në 1% që paguajnë më shumë. 1% e subjekteve sonë në Shqipëri, pra biznese apo qytetarë që paguajnë mbi 400.000 lekë të reja, 4 milion lekë të vjetra në muaj, këta e kanë marrë barrën më shumë. Kjo është një shpërndarje apo një mënyrë e cila funksionon në gjithë botën.
më thoni një vend në të cilin taksa e shesht, apo një taksi ajo që propozon Basha, taksa Basha ka funksionuar. Nuk ka asnjë vend në Europë funksional që të ketë një taks që nuk është progresive. Qasa juaj me taksat do ta ndaloj largimin e popullsisë, zoti Bushati, sepse ka një fenomen të largimit të një mase të popullsisë. Ka shikon në ekonomi apo jo, dhe indirekt ai do të jetë një kontributor. Në qoftë se keni menduar ndonjëherë që taksa ndikon në shtimin e popullatës, në largimin e popullatës dhe është ilaçi vetëm për demografinë, mund të pyesni japonezët edhe italianët dhe ta kuptoni që s'ka të bëj fare taksa me popullatën, dhe kjo pjesa që e lidhim është si të lidhësh ndërzimin artificial me luftën në Vietnam, siç është ke filmi Kapedani. Pra, nëse do ishte kështu, atëherë i binde që Japonia që ka ekonominë më të zhvilluar nuk do ishte shteti më i plakur në botë, apo gjithashtu Italia që është ngështatje e shteti i dytë më i plakur në botë, nuk ka të bëj fare. Sot në të gjithë zonën e, dhe kjo është një fatkeqësi në fakt, në të gjithë zonën e Ballkanit Perëndimor dhe në Europën Lindore, ka një migrim të qytetarëve, të cilët patjetër me hapin e kufive, për sa kohë rrogat janë më të larta në Gjermani. Sot Gjermania është fakt 55% e atyre që punojnë imigrantë në sistemin shëndetësor janë nga Bosnia dhe nga Serbia. 55%, më shumë se gjysma e gjithë atyre që janë në sistemin shëndetësor emigrantë në Gjermani. Pra për sa kohë rrogat të jenë në Gjermani 10 herë më të larta se në Shqipëri, do të vazhdoj kjo dhe nuk kam një mënyrë se si ne për dy shtresa të cilat janë. Doja ta sillen në një kontekst tjetër, zoti Bushati. Nëse ata që largohen do të jenë kontributor potencial, pra nëse largohet kontributori, nga do të gjenerohen paratë për të rritur paga, pensione apo ndryshime të tjera? Kjo është një pyetje shumë e mirë në fakt. Sepse ne akoma nuk mendoj që kemi gjetur ilaçin apo çelësin e dur për qytetar për cilët ne kontribuojmë me shkolla, pra ju sot si një qytetar i suksesshëm që bëni një punë shumë të vlerësuar, paguani taksat, ju paguani për shkollimin e mjekëve që nesër mund të largohen drejt Gjermanisë. Dhe ata shkollohen që nga çerdhja deri në shkollën e lartë dhe nesër pa dyshim që kanë një arsim shumë të mirë, se derisa punësohen në Gjermani, vendin më të arsimuar në botë, shkolla jonë është shumë e mirë. Dhe këtu mbyllet dhe diskutimi për shkollën e lartë që vlen apo s'vlen. Derisa mjekët shqiptar punojnë në Gjermani, shkollimi është shumë e mirë. Problemi ynë është ky që ju dhe disa taksa pagues të tjerë paguani që një mjek të marrë arsimin falas, po? Bëhet doktor nesër dhe shkon dhe të gjithën e merr rrogën e vet në Gjermani. Si mund të bëhet kjo? Sot është fakt që në Shqipëri ne prodhojmë dy fishin e asaj e mjekëve apo doktorëve që do duhet të ishin dhe do duhet ngjeleshin në Shqipëri. Pra, ne po krijojmë vet një treg të tillë në fakt. Dhe për sa kohë rrogën ta kenë më të lartë atje, unë mendoj që duhet kishte një format kur njerëzit marrin diplomë, dhe ky është propozimi im personal, nuk duhet merret si politik. Nëse nesër do shkojnë të punojnë në një vend tjetër, patjetër duhet që bashkë me licencën e punës të marrin një kredi në vendin ku shkojnë dhe të paguajnë të paktën arsimin për qytetarët shqiptarë, sepse kanë marrë një arsim falas këtu, janë paguar nga, më falni, emrin tuaj? Arlindi. Janë paguar nga Arlindi, më falni Arlindi, ndjesë. Janë një doktor që punon sot në Gjermani është paguar nga Arlindi me taksat e Arlindit dhe nuk i kthen asgjë Arlindit. Ndoshta do duhet mendoj një propozim tërësisht modest i imi konkret do ishte bëre kontratë në Gjermani, merr një kredi ke Deutsche Bank, paguaj shtetin për vlerën që i arsimuar në këto 15 vite, tek Arlindi i cili paguan taksat në Shqipëri dhe nëse shko punon shumë mirë atje merr 10.000 euro, 15.000 euro, nuk ka problem. Por duhet të gjejmë një mënyrë dhe kjo është në fakt duhet të jetë sfida jonë të ardhmen që jo të demotivojmë ata që të shkojnë jashtë. Dhe shumë mirë bësh që shkojnë dhe që marrin rroga më të mira. Sa kohë njerëzimi ekziston, qytetarët do kërkojnë më të mirën për veten dhe për fëmijët e tyre, right. Por në një farë mënyrë duhet i kthejnë lekët mbrapsht Arlindit, jo shtetit shqiptar. Një skem ku edhe pse ata do të jenë larg fizikisht, do të jenë aktiv, po e quajmë në një farë mënyrë në kontekstin financiar dhe ekonomik. Ata kanë marr një arsim që është paguar nga lekët nga taksa paguesit shqiptar dhe nesër shkojnë atje dhe pastaj s'kan të bëjnë fare me Shqipërinë. Dhe kjo nuk më duket shumë e drejtë. Diçka tjetër nga ana e taksa paguesve shqiptar, flas ekonomist këtu. Me pasurinë ne duhet ta me pasurinë kombëtare zoti Bushati për të respektuar dhe kohën që kemi në dispozicion, me pasurinë kombëtare çfarë qasje do të shohim nga e majta, nga socialistët në vim. Ta themi sa më thjesht, do t'i kthehet diçka më shumë qytetarit nga shfrytëzimi i pasurive tona. Ne shpesh në përbiseda kur flasim për ekonomi kemi sjell
shembullin e Norvegjis, ku pasurit vërtet shfrytëzohen nëpërmjet marrëdhënies me privatët, por ama janë vënë disa kritere shumë të forta që qytetarit ama t'i kthehet mbrapsht një sasi e mirë parash në formën e investimeve, rritjes ekonomike e tjerë. Nuk rezulton kështu tek ne në fakt, sepse vendet më të pasura në Shqipëri janë më të varfrat. Ashtu si e thatë edhe ju, patjetër që nuk mund të krahasojmë për shembull me Norvegjinë që duhet ta ketë taksën tash e kam Anglia ka 45%, Norvegjia duhet ta ketë 56-60%. Në Shqipëri taksa është 18-15%, kështu që të thua që mund të funksionoj si shtet, nuk aty është një socializëm shtetror, një format i nordik që ne nuk e arrim dot sot dhe do duam. Për sa i përket nivelit taksimit, ata paguajnë katërfishin e shqiptarëve. Katërfishin e shqiptarëve dhe ne nuk do ta kërkonim dot atë dhe s'mund ta bënim. Ajo që ne duam të bëjmë është që këto burime kryesore, që në radhë të parë mendimin tim është turizmi, të mendosh sot që burim kryesor janë mineralet është e vitit 1700. Burimi kryesor dhe motori kryesor i zhvillimit ekonomik Shqipëri për shumë vite dhe dekada ka për të qenë turizmi. Ne jemi në mes të Europës, në buzë të Mesdheut dhe patjetër që duhet i marrim qiran turistike kësaj këtij vendi të bekuar. Turizmi duhet të jetë burimi ynë kryesor. E dyta patjetër që ka të bëjë me zhvillimin e kapitalit njerëzor dhe mundësinë për ta mbajtur në Shqipëri dhe kjo do doj që të kemi disa investime ndoshta në teknologji, investimet e minjerave apo shfrytëzimit të nëntokës dhe të natyrës janë të viteve 1700 apo është një mentalitet kolonialist. Një ndërhyrje, zoti Bushati, vërtet mendonin se turizmi ja kalon pasurive të nëntokës, mineraleve, naftës. Ja ka kaluar ndërkohë që flasim. Këto e thon shifrat apo është bindja juaj? Jo, më flas me shifra, me ekonomist. Sot turizmi bën 3-4 herë më shumë se sa ato që mendoni ju si që mund të jenë dhe ka një potencial shumë të madh zhvillimor. Turizmi sot në Shqipëri mund të rritet, ndërkohë që rritet me 10%, 15% në vit, mund të rritet edhe me 20%. Shumë shpejt mund të shkojë në 20% GDP-s dhe mendoj që në realitet në ato vlera duhet të jetë për te informalitetit. Sot ka vende që jetojnë me turizmin, ja ku është Greqia. Pra, pasuritë tona natyrore duhet zhvillohen në format turistik, që të jetë një paketë të tërë ku ka shërbimet brenda. Sot vendet më zhvilluara shesin shërbime, nuk shesin lëndë të parë, aq më tepër lëndë të papërpunuar. Ajo që ne duam të bëjmë, ndoshta me që jeni këto pasuritë klasike të koncepte shumë të vjetra, është të rritet zinxhiri i prodhimit, pra që këtu mos të nxirret thjesht mall mineral, po dhe të prodhohet. Por ndërkohë, në fraksion me turizmin apo me shërbimet në Shqipëri, është një pjesë shumë e vogël ekonomisë dhe nuk ka për të pasur ndonjëherë të ardhmen që ka turizmi. Turizmi ka për të qenë kapitali kryesor dhe Shqipëria është bindja ime dhe kjo shpresoj që do vërtetohet shpejt. Në një vend kaq të vogël mund të jetoj ekskluzivisht me turizëm. Edhe diçka të fundit përpara se t'ju lëm të lirë në angazhimet tuaja, zoti Bushati. E ndjen majoranca veten disi më të avantazhuar në kontekstin e premtimeve në ekonomi, pra opozita ka fuqinë e fjalës, ndërsa ju keni mundësinë që t'i miratoni dhe t'i bëni konkrete ato. Për shembull, disa premtime tuaja tashmë i keni të buxhetuara apo jo? Tash, gjithë ato që ne kemi thënë ndërkohë janë në fuqi. Pra, paga minimale mund të duket pak 30.000 lekë treja për Shqipërinë, por është rritur 30% më shumë se ç'ishte. Ishte 20.000 lekë treja, ka vajt, është 36%. Bizneset e vogla dhe këto janë 91% e familjeve apo e bizneseve në Shqipëri sot e kanë taksën zero. 36.000 lekë ndërkohë është premtimi i opozitës për pagën minimale. Ata fjalën e kanë dhe ju dhe me fjalën të thonë ç'të duan ata, nuk ju dalin llogaritë se e thash, me taksën basha vetëm 1% e popullatës përfiton. Atëherë, pjesa tjetër, në këtë vit që kemi hyrë, do kemi investime në vlerë 1 miliard euro, që në fakt është rekord, dhe bashkë me skemën e rindërtimit, ashtu dhe investimet në infrastrukturë, mendoj që do jenë një motor i madh apo generator i një rritje ekonomike që në momentin që fillon edhe qetësohet pak pandemia, pra fillon funksionon vaksinimi, kthehet besimi në zhvillimin e shoqërisë, Shqipëria ka për të pasur një nga ato që quhet në ekonomi rritja V dhe patjetër që do ketë vlerë. Ndërkohë që ne punojmë, unë kuptoj që opozita fjalën ka, por atë nuk i bën logjik dhe nuk i dalin llogarit. Taksa basha cënon 99% shqiptarëve dhe në fakt është e vlefshme taksa basha, është e vlefshme
vetëm për ato që shtresi ai vete quan me të pa drejt oligark. Pra taksa basha vlen vetëm për 1% popullatës dhe kjo është me shifra. Pra do ishte e vleshme vetëm për 1% e shumë të vogël të bizneseve, 11.000 plus 17.000 individ që vetëm kur parguen mbi 400.000 lekë apo 4 milion lekë vjetra në muaj përfitojnë, pra 28.000 subjekte nga 2.8 milion, pra vetëm 1% e popullatës përfitojnë nga taksa basha. Është e tejkaluar tashmë, do të thënë zoti Basha ndërmjet gjumit edhe pjesës së të bërit opozitë jashtë parlamentit nuk e ka kuptuar që këto tashmë janë gjëra të kaluara. Mandati i tretë i socialistëve zoti Bushati do të ketë ende qasje me PPP-t, koncensionet, të cilat zoti Basha i ka ikur trami. Tani në qofë se flasim për mënyrën se do rritë ekonomia, ne do tentojmë dhe do kërkojmë dhe do ofrojmë çdo investim të mundshëm. Në qofë se në Shqipëri, do duhet që të bëhet një investim prej 2 miliard euro, që është investimi më i madhë në njërë në Shqipëri. Pra si mekanizëm do tjetë i gjallë, ende, apo jo? Është kudo në botë. Pra ne, opozita, në mënyrë pa logjikë, ka anatemuar çdo gjë që funksionon sot në ekonominë e tregut. Jo, thuash kritika për PPP-t kanë ardhur edhe nga Banka Botërore dhe FMN-ja, jo vetëm nga opozita. Jo, nuk kanë kritika, kanë thënë për sa kohë pagesat janë nën kontrollin 95% raport me GDP-n të asaj që mblidhet dhe ne jemi larg asaj, është një nga kërkesat. Pra po të lexosh çfarë shkruhet nga Banka Botërore dhe FMN ndërmjet 18 rasteve, diku nga fundi thuhet që keni kujdes. E para është moti. Nëse doni ta dini dhe i nxjerrim letrat, e para është moti, thotë nëse nuk bie shi dhe nuk prodhohet energji, nëse ka kriza politike etj. Përmbëndet dhe pagesa ndaj bizneseve. Këto janë biznese, pra nëse ju mendoni që në Shqipëri nuk duhet ketë biznese që të investojnë në Shqipëri, se në thelbe zhveshur kjo është, ka disa biznese të cilat investojnë në Shqipëri në një format që o paguhen direkt në treg ose kur duhet që tjetë investim strategji, mbështeten disi dhe nga buxheti shtetit dhe i kthehen qytetarëve në një shërbim sot, se po të prisin dhe të amerim mas 30 vitesh, të sulmosh sot ekonominë e tregut dhe të thuash që biznesi privat nuk funksionon, është të thashë edhe njëre kohës e kolonializmet dhe këj kombinim që të pranojnë për shumbull dhe kjo Lëvizja Socialiste për Integrim, taksën basha që është thellësisht e djathtë, dhe taksa basha që ndimon vetëm 1% të subjekteve në Shqipëri, 1%, atëherë ky është dëshpërim politik. Zoti Bushati, ju falenderoj që ishim bashkë. Faleminderit juve, ishte kënaqësi.